Pastaj fillut me udhëtu edhe nëpër qytete nëpër Evropë dhe në Milano u takuat me Ibrahim Kodrën, këtë histori dua ta ndoj. Ibrahim Kodrën jam taku përpara. Përpara kësaj, do thotë. Si student i Akademisë së Arteve Aplikative në vitin 60, kemi udhëtu në Japoni, në Itali. Edhe aty unë jam interesu edhe kom ardhë deri te adresa Kodrës. Se erdhë aty në hotel një njeri shqiptarën Benedik edhe po më thrasin, po më thret poshtë, për të kri për të të njerë për ju pret. Unë e se njësha, ta tha, unë jam filoni, po janë isi me më pyjt për babën, për atër. Ishte si duke të sigurimit i Gjoslave. A më kish përësit baba që... Mos me kontaktu. Mos me fol, me kërkan. Po, edhe unë përfundimisht, a jam qojë ndreke, ndarke, po, kur gjo si dhe është kërë një motiv, i dhe është që që, unë e që fëse kini në një adres, në një piktore shqiptar, apo të një personalitet, i të kisha pas që e punë një fëzu. Edhe në fund tha, që që, unë e pas që i e djali mirë, unë e nuk kom kërfar adrese, po e di që janë dy piktore një fëzu në këtu në Itali, edhe do të sigurë adresat. Edhe në mëngjes mi ka pru adreset e Ibrahim Kodrës edhe Lindelia. Lindelia ka qenë një frat, piktor, shumë i njoftur, po Kodra nuk u la mu taku me ta. Tha a i punon natyre morte, do më thë natyra qeta, edhe nuk u takova me ta. A me Kodrën ko majtë kontakt shumë gjatë. Si priti në takimin e parë? Takimin e parë, valaj, nuk ka qenë bash e mirë se të shku për Parizë, jë më shku jam një ofë, se njëherë me korrespondensë këmë pasë. Të shku për Parizë në vitin 64, unë alë aty dhe shkova, a jë më priti si nëjë gazetarë, i qiti gazetat, revistat, katalogët, edhe për mi të regonte. Po, unë ja kisha ble, e kisha ble 2 miqve, një në Bologna, edhe këti i Kodrës, 2 dhurata. Këti ja kisha përgatit një vazo indis, edhe një pjat. Se i pa të blenë komisionin e Beogradit, atje shiteshin ato antikitetet. Kur i qela ato i paj, a ju befasu. Edhe me njerë filloj një muhabet krej tjetër, më qëjë ndarkën e se vandene i regullu bardha. Ndryshoj, kur pa shijën tuaj, ndoshta të përzgjedhjes të dhuratës. Pa ishë që a ju me pasu, ju vendos ka ati e këtu, satë bukra, satë bukra. E mi jedhuroj 2 piktura, cilat i kom akoma sotë, po. I keni ende. Si keni vazhdu kontaktet me të, jeni takuar shpesh pastaj? Ja. Jo. Ja, ma, vetëm kër ka artësu, ma se më taku, a i skardhe në Paris, edhe unë ma s'kom pas përsi me shku në Milano. E, vyqë kështë kontaktet, urimet për vitin e rije, katalogat kër ka pas ekspozitu, i ka qu e qashtë. Kontakte të shkombime të tila.